treg në qytetin turk Edirne është i mbushur me blerës nga Bullgaria. Ndalesa e parë tyre janë pikat e shkëmbimit të valutës. Jemi nisur me autobus rreth orës 3 të mëngjesit. Jemi një grup i vogël. Nuk pritëm shumë në kufi. Pasi mbritëm në Edirne, këmbeva 200 leva dhe vlenin 1150 lira. Është shumë mirë për ne. Gulfia Osinova, 60 vjeç, thot se ka ardhur të blej dhurata për fëmijët dhe niprit. Merci. Po më i zgjod, nuk ka dashur. Ktu është mjaft me leverti për të bler. Do të blej rroba dhe ushqime. Bullgaria është shumë e shtrenjtë. Kam ndruar 500 leva e më mjaftojnë për të gjithë. Mirë nuz. Turqia po vuan nga një krizë ekonomike me shifra zyrtare të inflacionit mbi 21%, gjë që ka ndikuar te çmimet e ushqimeve, karburantit dhe pajisjeve shtëpiake. Por për bulgarët ky është një rast i mirë dhe ata largohen nga vendi me bagazhet e mbushura plot, kryesisht me ushqime. Dhjetori ishte muaj më i paqëndrueshëm për lirën turke, e cila arriti nivelin më të ulët historik, duke humbur më shumë se 60% të vlerës së saj ndaj dollarit. Por për 20 dhjetorit lira ka nisur të stabilizohet pasi presidenti turk Recep Tayyip Erdogan njoftoi masa të reja financiare për të mbrojtur depozitat në lira nga luhatit e monedhës. Pulent Reisoglu, presidenti shoqatës së tregut Ulus në Edirne, thot se numri të huajve është katërfishuar gjatë javëve të fundit. Parkingjet janë të mbushura me makina bullgare. Është pothuajse e pamundur të shihen targat e Edirnes apo të Stambollit. Ata blejnë si të çmendur, blejnë 5 apo 10 gjëra nga i njëjti mall, me logjikën e shitjes së tyre ose duke menduar se nuk mund t'i gjejnë dot më. Disa nga blerësit vinë nga Greqia fqinje. Kam ardhur nga Gumulcu i Greqisë. Shkëmbeva 100 euro dhe kam bler dhurata për vete dhe familjen. Jam shumë e lumtur. Pavarësisht rimëkëmbjes lirës në javët e fundit, moneda turke ka humbur gati 40% të vlerës së saj këtë vit, shkaktuar nga këmbgulja e presidentit Erdogan për të ulur normat e interesit, të cilat aktualisht janë 14%. Parimet ekonomike sugjerojnë se inflacioni mund të ulet duke rritur normat e interesit, por zoti Erdogan mbështet kundërtën. Programi i tij i ri ekonomik parashikon kredim me norma të ulta interesi, eksportet larta e rritje të madhe ekonomike. Por turqit vazhdojnë të presin në radhë të gjata për buke në të ftohtë, në kushtet kur fuqia blerëse tyre ka rënë. Zoti Erdogan u ka kërkuar bizneseve turke që të ulin çmimet derisa lira të stabilizohet, por kjo gjë nuk ka shenja se do të ndodhë së shpejti.